مسفل. هشتا اتر کنم گودیت المفیال مترندا. هشتا سپس چوش نفمری ایشام سوارش مسلاس. کردای اتر گویا دیشکا ثوشن مسفل سه فمر زینا جا. یه فمر ادوش ممشل گوین. U rrita me atë mentalitetin që femra zbë me full. Kër lufta, isha veç 16 vjeçare. Dy vëllazit e mi, Shpresimi dhe Isa, që i kishë emrin e gjyshit, ju bashkun ushtrisë shenimtare. Unë beta veç me nanën, shkun ditë e jave, veç unë e nanën betëm shpe. Shpesh u që i ke nanën natën e u lutke, o zëtë, rumi djemtë. Në natë redit sa bajtë, Kërësit i dera shpis. Nanë në kishë kapë një gjumiron. Shkova ka dale e preka i thash. Nanë, që se dikush ndërë? U quë ngrata. Unë ja bëjshë a mos e shqelë se mos jonë shkijet. A jo me nanën. Shkijet nuk trukitin. U quë e qeli derën. Dy djemë unë një forma u shtarako futën brenda. Po su shike mirë se drinë koridorë s'kishim. Kur hinë mrena, që vëllau jem Isa dhe një shoki ti. U gëzova shumë, po zdesha asë më gëzu. Nana i kapi dytë për qafi pishkojnë lëtë. Isa po jabon nanës. Nanë, mos u mërzit, a përshë sekretërinia jemi dalë malë, po bo në do bukë se që dy ditë s'kemi hangër. Nana mu dritu, që që i ka jem që të një pite shpejtë. Ky shoku Isës po thëtë, oj motër, s'kem nge për pite, po qka ju ka qëllu, jep në një me vete. Se duhet me ecë, pa u zrit. Se këta shenat, mujnë me na pa, e ju nxerrin juve probleme. Shkova në magje e mora do buk në ore do specë me vaj që i kishë bo nana. Dhe i pështjela mirë e mirë. Nana po ja bonisës. Djali jem, ku është shpresimi, apo e shë? Po nanë, shpresimi o mirë, po unë jem një vend tjetër e, a i një vend tjetër. E mënë ata buke shtin ato qanta boj bari. E tha Isa, po qomë se na pret komandanti mi a quar matimin. Ky shoku Isës, penzer për shokin e alti i pun këthet mu. O qik, a dene përdor armen, se jeni dy femra këto. Nuk fola as gjo. Nana tha, po dene me përdor. Se shpresimi mësoj kështë mi pasru armët. Edhe në bjesh ku delqin e kam su me gjujt. Besa me lokën, shumër kërë në zatit. Në polici, kjo ka majtë altin e shpesimit. Isa e përqafoj nanën e më maboni. Qyre Liriona, kujdeso për nanën për shpi, qka do që ndodhë, mos në mërftyrën. Edhe shkojë me ato qanda në këra. Ton luftën kemi nejnë shpi. Dritarët i patëm lume që a shafa se, kur i dhe shqim dritat, mos me ditë shkijet se përrin kush. Shkuntre, muje, njës janë isën më këthyne për shpijat veta. Nas kishim as një lajmë, as për shpresimin, as për Isën. Mas tre muje gjysë, e shpresimin shpe. Fort u gëzum. Nana prigzimit harroj me vetë edhe shpresimin se ku Isa. Unë mora guximin e poja bëj. Bac, o bac, ku Isa? Këshyri më rëllë të më tha. Isa. Isa. Nona për ju dritohet e për jabë. Nime, ku Isa? Po këthejt shpresimi dhe po enzer zinëgjirin e ti për një gjepit në anë në majt. Po ja qëtë në anë e si tha. Non, mos u mërzit. Isa ora dëshmor me shumë shokë shoqe. Mas ti lajmi nana nuk noj shumë e vdic. Betëm, veshën në shpresimi. Veshën gjinja bom me mly po spranojshë. Thëjsha që shëllo vlamë në vetë, pa gru, pa thmi, ku shi bon buk. Mas një kohë, shpresimi u martu me një qikë që ish pakon luf me ta. Arta e ko emrin, shumë o vajtë zemirë, ndojke shumë. Një ditë kajta për nanën shumë e për Isën. Erëm gjeti, baci të kajtë e ma boni. Hapem shëllë qatë gojë, më shohë të kajtë, kur? Smujtë as me fole, as me kajtë për këse fjallë më shëllë të në herët. Besa, i bona gati 22 vjetë. Një ditë po droket dikush në derë.
dul ba të qeli dhe e ne tha, mis ka pru zoti, pa i zosi i njofshëm, kur hini mrena kom mu pëtën. I shkon shoku Isës që ukon atë natë e në patlon altin. Unë shkova në magje me një mu nusës me qitë kafet, dhe shkuar ba të si më bën. Lirion, ka orë shoku Isës me t'ly për gru, fëllë që shpeja bojmë. Ju ktheva bas të i thash, të njetën kini thonë mshelle, mës falj, edhe që tash falke. O fejova e o martova e kur gojnë se shela. E tash, qika vëtëmija ju thamë, falë një kruaj drejtë, mës e leni askon më ju shtypë, për shdoherë respektoni familjen e rrethin ku jetoni. A, femër.